Frika e kisha dhe ishte rëmen. Ishte... Në më thonë ishte thonë shokë me mu. Frika ishte shoku i të. Fashme... Unëroj që ta dëgjojnë ata njerës që... Ata njerës që, flasin për bullizmin. Më thonë, kur ti je normal, bullizohesh. Edhe pas ta bëjnë namin. Ja, a i ishte një nga fëmijë që e quani në rast të rallë. E të regoni në gishë ku shkonde në spital. Dhe a i kishte frikën shok, po nuk fliste, nuk kanë kohë, se nuk donte të mërziste prindrit më shumë. Por vazhdonte, që vazhdoj, shpresoj e ti që kjo do regulohet, si e thoshe me vetën tënde? A se kaloj për të herë. Të kaloj dhe këtë herë? A se kaloj për të herë, a kaloj për të gjithë shumë. Kishe, ëndra jote ishte që një ditë gjithçka të mbaronte dhe ti të rregullohesh e gjithatë. Si ishte ëndra jote? Ëndra ime ishte si çdo fëmijë, gjithë kishin shprehin dëshirë pranë frymëve. Shprehin dëshirë që unë duhet të thamë futbolist, duhet të thamë shumë, duhet të thamë shumë. Unë kisha vetëm një dëshirë. Edhe një pikë, shoj pranë pasyrës, edhe thoshe ditë për ditë, ishte në pjesë. I thosha para të asyrë që, o, zot, unë do të thamë për gjithë tjerë. O, zot, sa e buku. I dhe, nga më thamë, që kisha ka mam si tjerë, edhe ishën dhe para qikë si tjerë. Kur të bëhe mund si qikë të tjerë? Edhe një qikë dhe i thosë ishë gjuar mami. Edhe mami i nge një pengë. I nge një pengë njeri para se të dhe shalë të rrimë. Mami të dëgjoj, kur po flisë para pasyrës? Pse si e thosha ti? Ndiri dhe flisëm e zdo të lartë, do më thëmë, para pasyrës. Nga më thëmë, i se një fashë, po, ishe, ajo ishe, edhe një gjësi më nga shpeshë. E përmëndi fjallën zotë, besoj kjo zotë? E përmëndi, besoj. Unë besoj, e në familje ju besoj. A shme u mi që angon me mua, me normalishë, dhe në më bajin dhe më dhe më dhe më dhe më dhe më dhe Edhe shumë. Kur vajte në Itali, shkove pastaj? Mikanika vajte... Si a bënit financiarisht? Si a bënit? S'kishit të ardhur, a besoj? Babim a funu i farë kohë, ka funu e murator. Edhe për shumë vike, ardhur ka së kohë ishë të mirë, e ishë në mundësi. Pasaj edhe të afër një të mirë që ishë. Dimonin? Kishim. Sa herë mundeshet? Kishim. Në Itali, do me thënë, ishte operacioni më rëndësishëm? Më rëndësishëm. A kje, më dhejtë, unë kam dhejtë salë të nërimi, hyrë e i pari, kishë shumë farë, kishë rafi dalë, shumë, të që ishë me vështësi me... Ku operove në Romë? Në Aleksandri. Aleksandri? Aleksandri, mes Milanës me Parinës në Nësadaj. Edhe ishe mjek me ushë, dhe e... Ishte spitalit qëtëtëror, privat? Shka në si? Nuk e vitë, shka me shumë... Jo, duat të temë, në qaloj, ishte spitalit specialitetesh? Pa, ishe një vëtër shumë i dhe qasë, në një mua së ojë. Ishe... Dhe ata thanë që kjo është një rast të i rallë? Ata ka thanë nga që... Ne e mi krejtë, kur i me rastë, po... Ame është... Dhe më thanë, mund ka dhe. A, e pranuan që ne mund të bëjmë? E pranuan që mund A ka arruar nga shqyre nga Shqipëria, pëse nuk e do Shqipëria, me që, po. Aso orë, zike, kur am qemi hofin, u dhe kisha e mungë për atërë. Dhe, në basi dole nga operacione, si ishte gjëndi e ota? Në si dole nga operacione, ishte, si gjëndi jo të rruar, ishte pak shumë si kurëzë, nësi. Dua të them, kjo është operacioni fundi të tyti, apo bërë një tjetër më pas? Unë më dhe dhe të rime një këllë. Dy në Itali. Dhe në pas këti... Re ishë i janë dhe kur jam qëmë i vjekë, gjusë i vjekë, për vjekë. Në Shqipëri. Pas ka janë dhe këtë në vjekë, këtë në vjekë, në më vjekë, më këtë, janë dhe... Në zikë të parë shumë slakë. Po, pëse operohesh e për sëri? Pëse operohesh e për sëri? Apo, ako mas kështë e vajtu në vëndë? Ishe një problem me ushqimin. Nuk ha e dotë? Ishe një problem me ushqimin, duke shfrym dhe jetë jesët. Gjo ushqim a lamë dhe sa të e meja, ishe që të problem. Dhe 18 vjetë që bërë e prapë? U bërë e prapë. Qa thanë kur bërë e këtë? Thanë kjo është hera e fundit, tani i lirë, je i lirë. Njërë që më të vikëm nga reagimë, se kështë
njërës e më kanë që edhe milikona është përfukët me. Në në shërimi që zimi sa që ma për qikë. Sa që e jepë e familje për fjallë që ishe shumë... Gëzimi ma. Shumë zimi ma. Që u isha linë për sëti. A kështu thanë atërë, linë dhe për së dyti? A, linë për sëti. Do me thënë, në këtë gjëndje që e tani, ishte në basë operacionit të fundit. Fundit. Dhe mjekët ati e thanë, tani baroj. Ti nuk do kishë për këtu? Jo, mjekët më kam sugjeruar shumë gjarë që në fejë fejë operime kjera ose... ...ipi që estetike ose... Estetike? Botox. Botox shumë... Me fakt, është që nësa me afru vusës, si shkam oshme me zonë e sipë. Po. Me kam thonë stop, me jam. Jam mirë, tani jam si gjithë të tjera. Tani jam ashtë si gjithë. Jam mirë, mirë, shumë jam, shka në lejtë. Me dhëmbët nërko, patë e më probleme, apo gjithë shka shumë? Jo, dhe me i dhëmbët për para, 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 për para,